Nona e 10 fëmijëve jam. Po, familjar jam vet, burrë e gru jam vet. Gjithë kasavetit me kry kam, edhe gjumi natës nuk u merr, ça me bo për mëngjes. Unë i kom thonë, unë jam bo kurban juve, për që ka dek baba jov, e tash janë fëmijat lumtur me mua. Jo, a jeni mirë? Mirë, faleminderit. Apo lodhni? Mirë, faleminderit. Po me halle me derte? Si krejt njerëz. A, në shyqyr, inshallah i run Zoti. Faleminderit edhe juve, pa halle derte s'ka jetë. Ja, s'ka jetë, hiç. A dhe a ke pas naj hall, naj dert? Jo, hiç. Jo, familjar jam vet, burrë e gru jam vet. Burrë e gru jam vet. Po. Bashkëshortin, fal? Jo, më ka dekë që 10 vjet për zemre. A, më vjen keq. Po ma ka lënë djalin e vogël një vjet e gjys. Ta tonë janë rritë nëpër puna, janë nona e 10 fëmijëve jam. 10 fëmijë? Po, po tonë për martesë janë. Sa ki pas shtirë, 10 fëmijë. E kom pas shtirë boll, po qa me bo, s'kena pas mona, as kam, as marrë social, as marrë sendi. Tash që fëmijë, ki 10 fëmijë, dhe më thënë... 10 fëmijë, po. Sa të ndihmojnë? A, vëllai më ndihmoj ka pak po punoj vëllai që po ka manierë që ka pak. Sa me thonë, për i do me se donë me lyp. Gjatë kohës kur i ki rrit fëmijët, 10 fëmijë, po. sa ki pas ndihmën prej për njerëz? I kom pas, ke ka pak se jo, shumë nuk kom pas. Nuk kom pas veç që kanë mujtë me punu, kush, kush ka bo rahmet më ka ndihmue. Se ju. Po familja bashkëshortit ka ndihmu? A, familja bashkëshortit jo, se kur e martu s'i kom gjetë. Jo. Ja, s'i kom gjetë hiç. As prind s'i kam, jo. Vetë me jena me shtë punë, veç. E shtirë me kom vetë bo vetë në unë e shtirë. As prind tu s'i ki? Jo, s'i kam. Sa kohë i ki humbë fal? I kam që 13 vjetë. Më ka ndekë po. Ta veç një vlla kam sa trejtit e nanë 8 motra jena. Që nga të familje madhe? Po. Veç ti pja kalojke me 10 fëmijë. Po, me 10 fëmijë pja kaloj, ça me bo, duhet, centin e që tym 5 cent, do të mi bo, një herë do të mi bo për, për fëmijë. Se fëmija për shtë kinë zjanë. E s'kishte qare, pa i kishte amaneti burrit, amaneti Zotit. Cili ka qenë amaneti që bashkëshorti para vdekjes ty ta la? Po. Po, me, veç me kështu tha me miru, tha fëmijën, me së dal tha mu martu, që ta fëmijë tha rumi, amaneti jyt është, amanet një këmë që në vend, ta që zisa vjetë me fëmijë që të të merë, krejt janë që një për puna ka pak që të po punojnë, sa mos me donë me lypë. Ti tash jeton me Unë jetoj me 5 djem, djali i madh e ka një vojzë dy, dy djem, ai dona shpi meje. E me 5 djem janë qëtu, pa ka pak pa merë kush pi thirë, jam me shku me puna drumve, kush të merë në mal, e diçka, se kush t'i jep ka po, pare ka pak, dikush e bon me argat, dikush e na punojnë edhe tuken. E qa me bo? Këto përgjegjësitë tash mbas humbjes bashkëshortit që të ka vdek, a i ki pak ma të mëdhaja? Ma të mëdhaja shumë. Gjithë kasavetit me kry kam, edhe gjumi natës nuk u merr, qa me bo për mëngjes. Se fëmija nuk vetën a ki s'ki, se djalin një vetë që më ka lënë vogël, në fëmija nuk vetë a ki as ki. Duhet me ja bo kua ku s'është. Tha djalin një vjet e gjysë ta ka lënë. Po, një vjet e gjysë ma ka lënë djalin. A i kujtohet pse është? Dej vonë nuk djali nuk ka ditë se si i ka dek prindi dhe shumë bajram kanë kalu për të, si kum kallzu se më ka ardhur gjynah, me ja shti n'tru djalit. E kur i boni, këtë vjet i boni thash vëllai, Tha, ke bajram. Që ky bajram si shkoj që tash, më nom. Tha, mam, tha, baba tha ku, thash, në Gjermani më pru çokollatë. Valla bre bam, mos pse më thon po rran, se baba tha na ka dek, tha qyre fatet, tha zet ku janë. Atëherë kena kallzu, e ja kena një ditë bajram këton kena kajt me fëmijë me krejt. E i shtirë shumë, me ja mojmë shef djallit, në shkollë djalli është i ri, me ja shti n'tru m'vike gjynah. Qa me bo? Tash të përgjegjësit ta dhe vetë, mu kanë shtu ma shumë, po, se i vetë grua, vetë po, burr. Po, po, për ta na po, vetë burr, vetë gru, për ta na me nxesë diki për shembull do të me kalu vetë, me këqyrë t'mirë, me lo, me shpelo, me qu nëpër shkolla, me angazhu krejt t'mirë, me fol që shtë duhet, që shtë duhet në rrugë keqe, me shku në rrugë të mirë, do të me shku. Kur të paf një plak, për shembull, në autobus me lëshu do të venin, ai me thonë ai e luhet, me smush me thonë ai e luhet, me s'fol hiç s'din, me s'fol hiç, ja ja lëshe e venin, tu jo gjë e luhet, ai e mirë. Se pas pis lartë që ja duhet se kitë në gjofshëm, ato më tjeta. Lëm, çfarë këshilla të mira. Cilat këshilla i ke dhënë fëmijëve gjatë jetës? Unë i kom thonë, unë jam bo kurban juve, për që ka dek baba jov, e tash janë fëmijat lumtur me mua. Unë edhe jam me fëmijë të lumtur jam shumë. Se fëmija jam gëjshëm, fëmija nuk e pi donë, fëmija nuk shkojnë rrugë keqe kurrë. A pyesin për ato çka dojnë me bo fëmija? Më pyesin po, i thojnë, ta bëhet mirë, bëhet mirë për me asisht fëmijëve. Ça me bo? Ju synon. Cilat këshilla fëmijëve po ja jepni? Unë i them veç me shku në rrugën e Zotit, në drejt me shku, me s'me bo kuj keq, Nëpër shkolla janë do, po i shtirë me puna libra, puna që si senet mujore, sene me kalu, i shtirë shumë. Se që po punojnë fëmija ka pak, që po të mja pagu, fëmija mu juren. Vesa me, me thonë, mos me mejtë pa bukë pa kurgjë, se mu më sociale këtë mi kanë nolë, se andi s'më kanë dhënë. Vetë, dhe me thonë, burrë, për gjitha ato që ki bo, sakrifica që ki kalu në jetë, gjitha aty në grave, që ajo kështë thonë që nuk i kajnë, dhe me thonë, burrat si ju. Që është... I thamë, faleminderit. A i kështë dhënë një këshillë grave? Po, rrini gotë e fëmijëve, qenë në shkolla, mos lërë me shku rrugët keqe, dhe kalojnë mirë, këshyri, mos lërë me hije keq, qështo, këshilla jam është. Të rujtë zoti, të rujtë ma të mirat në jetë. Faleminderit shumë, Allahu ju shpërbleftë. Faleminderit shumë. Mos e Kalofsh lëmë. mirë, Tung, tung. respekte, faleminderit.